Në hyrje të kësaj fjale për projekt buxhetin 2025, dua të përcjell të gjithë pensionistëve të Shqipërisë lajmin e mirë se qeveria do të çlirojë një fond prej afër 100 milionë euro. Ju lutem uluni në sallë dhe keni kohën për të diskutuar projekt buxhetin. Ju lutem mos ndërprisni. Do të ndahet në dy shkallë. Të gjithë pensionistët që kanë një pension deri në 20.000 lekë, 200 euro. Ju lutem zoti Bardhi, keni kohën tuaj pas kryeministrit. Keni kohën tuaj pas kryeministrit minutazh, ju lutem. Të gjithë pensionistët që kanë një pension deri në 20.000 lekë do të marrin tre fishin e bonusit deri djeshëm përmes një bonusi të ri prej 150 eurosh. Ndërsa pensionistët që kanë një pension më të madh se 20.000 lekë do të marrin dy fishin e bonusit të vitet më pashme përmes një bonusi në masën 100 euro. Ky dallim mes të parëve dhe dytëve nuk bëhet për të dhënë më pak atyre që kanë pension më të lartë, po për të dhënë më shumë atyre që kanë një pension më të ulët. Ju lutem uluni në vend, ju lutem. Zoti Dojgjani, ju lutem mos qëndroni aty. Uluni në vend. Zoti Bardhi, ju lutem bëjni thirrje grupit parlamentar të ulet, ju keni fjalën pas kryeministrit. Ju e keni fjalën pas kryeministrit me minutazh të barabartë me kryeministrin. Ju lutem kryeministri po sqaron, po paraqet projekt buxhetin. Ju lutem dëgjojeni. Dhe më pas keni fjalën aq minutazh sa kryeministri. Ju lutem, ju lutem. Ju lutem, zoti Bardhi, bëjni thirrje grupit parlamentar të ulet në vend. Ju tërheq vëmendjen, ju lutem. Uluni në vend dhe dëgjoni parashtrimin e projekt buxhetit 2025. Ju lutem. Zoti Bardhi, ju tërheq vëmendjen. Ju lutem, bëjni thirrje grupit parlamentar të ulet. Qytetarët na ndjekin të dëgjojnë projekt buxhetin, edhe një herë ju tërheq vëmendjen. Ju keni fjalën pas kryeministrit me minutazh të barabartë. Do keni rast të shprehni të gjitha vërejtjet dhe paknajësitë tuaja. Ju lutem, uluni në vend. Dëgjojmë kryeministrin. Po mos bëni zhurmë, po rregulloria përcakton që nuk mund të ndërpritet seanca, nuk mund të bëhet zhurmë, nuk mund të bllokohet foltorja. Zoti Dojgjani, ju lutem uluni. Fjalën e ka kryeministri, ju lutem. Ju lutem 5 minuta pushim. Ndërpritet seanca.